Më thuaj të vërtetën, a ekziston Baba Gjyshi? Po vjen vitiri, dhe Pitilushja nisë që në nëntor të presë me padurim për Pemën. Babi Pemën, Babi Pemën! Babi thot që Pema duhet dhënë në dhjetor, por Pitilushja e bindë që ky vit është i veçant dhe Pema duhet dhënë që në nëntor. Më në fund, Pitilushja dhe Babi bie në një mëndje dhe në shtëpi një spuna. Hapet Pema, apen zbukurimet e vitit kaluar dhe shtëpia mbushet plot me dëpor, topa, qese dhe Baba Gjysha. Ah, ky Baba Gjyshi, unë akoma nuk kam bërë gati as letrën, thot Pitilushja. Ndërsa ulet, dhe reshton e një letër kërkesat. Ma, sa kërkesat duhet bëj? Sa duash, i përgjith mami. Sa kërkesa keti, Pitilushja, pyet babi. Kam shumë, po nuk di sa mundet Baba Gjyshi. Mendoj se dy, pasi ka shumë fëmijë në botë dhe Baba Gjyshi duhet përgatitet për të gjithë. Ja pret mami. Pitilushja ulet dhe shkruan. Në fund, pasi e ka shkruar, dhe prishur disa herë letrën, pyet babin. Ba, ti doja çosh Baba Gjyshit apo ta lëte Pema se e merr vet ai? Doja çoj un Pitilushja, i thot babi dhe e merr letrën e fut në xhep. Babi nuk i hap kur letrat e Pitilushës, por mami është shumë kureshtare. I merr dhe i lexon fshehurasi. I dashur Baba Gjyshë, pu me Pitilushja që nuk e mësove këtë ën që nuk po e mëson. Ja bën mami me vete, sepse Pitilushja ka bërë një Baba Gjyshë, i dashur Baba Gjyshë. Si që bëni zakonisht ju që me zi e thoni janë, kalamaja dhe të rritur. Unë për krishtlindje do të doja një mace të vërtet. Por nëse nuk mund të masjellësh, do doja një makinë me telekomand. Mami qesh me vete dhe lëtë e xhepi babit zarfin e Pitilushës për Baba Gjyshin. Pitilushja vazhdon të stolis Pemën, dhe një qast në alon edhe pyet babin. Po ti ba, ku do i qesh Baba Gjyshin që do i qosh zarfin? Në shpi i përgjigjet a i. Ku e ka shpin Baba Gjyshi? Sa i qëra i din të rriturit Pitilushja, ti ri e prit nëse do vi. Baba Gjyshi dhe dhuratat e ti. Ba, ti e Baba Gjyshi? Unë jam babi. Po, a ka vërtet Baba Gjysh ba? A do ti të ketë Pitilushja? Nëse ti do dhe beson, atëherë ka. Ba, nuk e tia besoj, po nëse e takon Baba Gjyshin, dua ta takoj edhe unë. Që ta shoh, thot Pitilushja, se kur nuk e sheh, nuk e beson, nuk është. Aty ndërryn mami dhe i thot, nuk ka nevojë të shohim të gjitha. Ca gjëra i besojmë, ca gjëra i ndjejmë, ca gjëra i ndërojmë. Ca gjëra duam dhe i besojmë, duam dhe i kërkojmë, duam dhe i krijojmë. Kështu është edhe puna e Baba Gjyshit, Pitilushja, i thot mami. Mami e ndërrimtarja, që do të rrisë një vajzë ndërrimtare dhe ta bëj të besoj që jo pa tjetër shohim gjithçka, por ama besojmë ato që shohim me zemër. Kjo është prralla e Baba Gjyshit, që unë erdha të lexoj në shtëpinë e fëmijëve që nuk shohin. Kjo është një dhurat i imja për ta, shkëputur nga libri Tregimet e Pitilushës, bashkë me urimin Gëzuar vitin e ri 2024. Mirë se të vi Baba Gjyshi në zemrat, shtëpit dhe ëndrat e gjithë ne, të rritur e fëmijë, që shohim apo jo, por që besojmë dhe ndrojmë të gjithë gëzuar, paqim sa më shumë ëndra vitin që vjen. Faleminderit.